Sot për thënë vërtetën kemi dy super anvisa, siç janë zonja Shpresa dhe zonja Manushaqe. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjetëm, mirë se u gjetëm. Jeni bërë shumë simpatike. Gjatë ditës së sotme është kënaqësi e veçantë që së bashku të ndajmë eksperiencën tuaj në kuzhinë, pse jo edhe në familje. Disa formula të suksesit që ju i keni përdorur gjatë jetës tuaj për të rritur fëmijët shëndetshëm dhe vetë për të qenë kështu të bukura e të mira. Besoj për herë të parë në televizion që gatuani? Po, për herë të parë. Çfarë se dash do të bëni sot? Ju zonja Shpresa, çfarë do të gatuani? Unë ka personalisht kam gjetur një kek për të bërë. Keku konsiston në dy ndryshime, në sheqerin në bardh dhe tër miellin e kam zvendosur me gjysmë miell dhe gjysmë tërshër. Ah, që jep një shkrifti. Shumë të do të shohim një kek alternativ i themin këtë. Edhe pak dietik. Është edhe pak dietik. Për të qenë në formë kështu elegante. Si jo. Ndërkohë me këtë tjetër me çfarë do ta sfidojmë në shpresën sot? Unë kam sjellur një tavë me patate dhe kungulleshka. Interesante do duket edhe kjo si receta një zë. E thjesht, po mendoj është ish. Dhe për ëmbëlsirë? Ëmbëlsirë, një ëmbëlsirë e shpejtë dhe thjeshtë ajo me budinë, qumësht, qumësht milka, banane. Super. Harra, mirë. Mjaltë. Shumë mirë. Me zi presim të shijojmë pjatat tuaja, që duke të jenë pjata tipike verore, pranverore dhe të stinës të përshtatura shumë mirë. Dhe sigurisht, kush do të gatuaj më mirë, do të marrë edhe dhuratën apo shportën e produkteve fantastike që vjen nga kompania Teuta. Sfidat bëhen gjithmonë edhe më interesante në shtëpinë tonë, ku gjithmonë afrohen anvisa për të gatuar përballë njëra tjetrës dhe në formë simbolike gjithmonë do të nxjerrim një fitues, ashtu si kundër do të bëjmë edhe sot. Unë bashkë me Manushaqe do t'ju shohim nga këndi i studios, ndërkohë juve ju uroj shumë sukses. Shpresa do të dea të kekun e veçantë që do ta ndjekim në këto momente. Shumë faleminderit. Jemi spostuar në këndin e kushinës, ku është Shpresa e cila do të realizoj ëmbëlsirën, një kek i shishëm që do t'i shkonte këtyre momenteve. Kemi shtruar përbërësit në tryez, i themi, më pas bëjmë kombinimin e tyre në një kek të mirë, sa të bukur duket pamja. Kemi vendosur pak tërshër, i themi së bashku përbërësit, arra, qumësht të kondensuar, i cili do të zëvëndsoj në i farë mënyre edhe sheqerin, vezët, kosin, miellin, edhe gjalpin. Edhe lule shtrydhe. Edhe lule shtrydhe. Shumë e mirë. Nga pamja duket një kombinim që do tjetë shumë i shishëm në fund fare. Mendoj. Edhe ne të kek do të apëm duke diskutuar edhe me Shpresën për jetën e saj, për punën, për karjerën, që farë bën momentalisht, pra për jetën e një anvise shqiptare, apo një zonje shqiptare. Mirë, për para se të nisim kekun, do nga tregosh pak qëfar bën momentalisht me qëfar meresh? Faktikisht jam në pension të ashtë për 3 vjetë, por... Këtë 3 vjetë që këtë dalë në pension? Po, kam 3 vjetë që këtë dalë në pension. Mashallah, duke. Falemderit, por... Në radhë të parë mere me veten time, në radhë të parë. Po, kujdesesh për veten. Kujdesesh për veten. Po shion... Moshën timet, pensionin. Shumë mirë. Është shumë do me thëmë se dhe kjo të kujdesesh për veten. Në radhë parë për veten, pas taj për familjen edhe më gjërë. Në radhë të dytë, do me thënë, merem edhe me palestër, me yoga. Bravo! Po, edhe në fund, ajo që më bënd të lumëtur është... Koha e lirë, për shumë. Koha e lirë, dhe që kam filluar të pikturoj në këtë periudën e pensionit. Kam filluar të mendoj me që do merem, me që do merem, me që do merem. Dhe kam filluar të pikturoj dhe i kam vënë notës time, vetës time notën 7, jam të 7-a dhe tani. Në piktur. Bravo! Më pëlqen shumë që merresh me aktivitet fizik. Kjo është shumë rëndësishme për të mbajtur trupin edhe mendje në formë, duke qënë se edhe pikturoni. Mirë, nisim të bëjmë kekun dhe në thuaj procedurën, masat. Po, në fillim do marim vezët, 4 kokra vezë kemi menduar. 4 kokra vezë, shumë. Të ndimoj edhe unë për kekun gjithashtu. Ti marun? Po. Po. Vezët do t'i hedhim të plota. Të plota, pa tjetër, po. Urdhëra. Po të duesh, beturinat jenë të këto tasat që mos të bëjmë ato ulljet e shpeshtat e koshin pjerave. Bukur. 4 kokra vezë kemi hedhur deri tani për të realizuar kekun i cili do të ketë këtë tavë. Kur të piqet në furë. Pra për këtë tavë, të mjafton tava me gjithë përbërësit që kemi shtuar në regullë. Shumë mirë është.
Mezi po pres të shijoj këtë kek, që do t'jetë fantastik. Jam e sigurt për këtë. I rafim vezët mirë e mirë, për disa sekonda. Është shumë e rëndësishme edhe rafja e vezëve. Një nga procedurat e para, të themi. Si e ke marrëdhënien me ëmbëlsirat që të shoh kështu në formje në trup? Duke se kujdesesh për ushqimin. Kujdesem shumë në të vërtetë. Dhe unë mendoj që fillon nga peshorja. Peshojmë 3 herë në ditë. 3 herë në ditë. Wow. 3 herë në ditë. Në verë është më e kollajt sepse nuk ka veshje. Kurse në dimër është pak e vështirë sepse peshojnë dhe rrobat, edhe kështu që të gënjen pak a shumë. Sa kilogram peshon? Unë jam 58 kg. Po e fiks besoje. Po. Në peshën tënde ideale. Ideale. 1.58 e gjatë jam dhe 58 kg jam. Shumë mirë. Duke që kujdeset shumë për vete, në? Imagino të peshohesh 3 herë në ditë. 3 herë në ditë peshohem. Bravo të qoftë. Tani, familje juaj përbëhet edhe nga 2 meshkujt e tjerë, që duan dhe ato për kushtimë. Pa tjetër. Je, pa tjetër. Ke një djalë, djali sa vjeç është? Djali është 85 vjeç. Mirë dhe djali, kam përshtypjen që kujdeset vetë për vete. Po, dhe është sportist, akoma nuk është martuar, por sportist, edhe ka një jetë shumë aktive dhe ai shumë të mbushur me punë, punon në një drejtat publike, edhe pjesën tjetër e ka me një gjë kalçeto për fëmijë që instruktor, po. Ndërkohë që bashkëshorti me çfarë merret? Bashkëshorti ka dalë në pension, ka disa muaj dhe ka qenë doktor nefrolog. Sa mirë. Po. Tani vazhdoj. Dërkohë që shpresa është një vajzë Tirone, është rritur te Kafe Flora. Faleminderit. Marim kose? Marim kose. Ma ndimo pak se e pak ma e volishme. Një kup kos. Një kup kos. Një kup e cila kjo do të përdoret edhe për masat e tjera? Po, do përdoret për masat e tjera. Po mund të bëhet edhe me sy? Mund të bëhet edhe me sy. Unë kam një praktik time, ndo me thënë që martohen gjërat apo smartohen në guzhin. Qo se martohen, martesa është e sukseshme. E që se smartohen, prishet martesa. Dhe prandaj përdorë më shumë. Në pak të njëzat të shikot e fundit përdorë dhe me gramatura dhe këshu, ke kathet të kësa natyre. Por ju që jeni mësuar në kushin, keni gjithë jetën që gatuaj, dini mirë ti ti martoni e ti mataroni. Le themi. Për bërësit. Shumë bukur. Me që jemi tek martesa, sa vite marteske? Unë jam martuar në vitin 81, që i bje një 37 vite martes. Wow! Si mbahet një martes e sukses me 37 vite edhe të jesh me të njëjtin? Në fakt, pyetja për juve është shumë e bukur, kjo pyetje, edhe shumë aktuale nga gjitha këndvështrimet, por ka dhe shumë ide brënda, do me thënë ka dhe shumë gjora, por ajo që më vjen në mendje më njëherë është dashuria. Dashuria. Toleranca, gjithashtu. Për kujdesja nda njëri tjetrit. Për kujdesja nga njëri tjetrit. Kam të kishtë gjitha këto, po... Nda njëherë? Edhe e humbë. Prandaj e thash. Prandaj isha pak që ka shumë gjëra në këtë. Po, tani edhim soda, në mënyrë që soda të ketë atë tret shmërin, më ndëta edhim tash i soda. Po, shumë mirë. Deri tani kemi hedhur 4 vezë. Ja, të t'jap një lukë të voçkë, le kemi. Shalja, të ja të marim i tjetër. E rebulojmë. Hedhim pak sodë. Edhe në të madhe, nuk ka problem. Ska problem, ja, merë përdojmë. Ashtë shumë, ja. Përdojmë lukën muase. E shumë bukur, pëse nga njëherë edhe këto gjatë praktike janë interesante. Soda do të në ndimoj që brumi të vi, të fryet, të bëti. I mirë. Këqëndronë aty. 4 vezë, kemi hedhur një kupë kosë, do hedhim sodën e bukës në këto momente. Po. Edhe do të bëjmë përzierjen. Ja, e gjeti me një erë mënyrë. Se më duke qikë si shumë soda. Po, ishte pak më shumë. Edhe jo duke, e shikon. Tani është fiks, është një lukë qaj. Një lukë qaj. Po më flisje për martesën, i kthehemi. I kthehemi. Sigurisht që ka ungjet e ngritjet e veta, por toleranca dhe mbështetja. Toleranca, dashuria është e rëndësishme. Më pas kur lindin fëmijët edhe ato e bashkojnë më shumë familjen. Pa tjetër, edhe kur lindin fëmijët. Edhe
edukimi nga një. Unë mendoj që nuk ka formula në mbajtjen e një dashurie apo në një familje. Apo një martese të suksesshme. Mos përputhesh fare dhe familja funksionon. Mund të jesh tipa të ndryshëm dhe ajo funksionon. Por, dhe më thënë, o bo dhe kjo shumë bukur. Dhe kjo, sa bukur u bë? Do të hedhim qumshtin e kondensuar. Po, qumshtin e kondensuar, jo e thoni shumë bukur. Në gjuhën e duhur. E kemi pasur ëndër në fëmijët e viteve të 10. Është e vërtet. Edhe ju ambisat kam përshtypje. Kur doli për herë të parë me tubeta. Po, me tubeta. Në formë tubeti ka qenë, por ka qenë dhe me kanonqe. Edhe me kuti ka qenë, edhe me kuti. Po, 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 edhe me kuti. Që si u kremen, u bu si krem, sa bukur? U bu kremoze. Më ndoj që është bukur. Të jep një kënajtësi për e shikon. Po. Kjo gjoja. Jeti pike artiste, duke të që je piktore, të më përqenë edhe mënyra se si e kombinuar, me gjyra, me varse, me bysyllyk. Tani, qep? Po, është mirë, është mirë. Mjafton, mbyllet këto, mbyllet veta, jo, okej. Se sa patë në mundje në nëzhe pak në gjallë pjenë, po s'ka gjë. Po ja, tani nuk është shkrirë ta mamë. Po, edhe bëhet njësoj gjithandej. Po të duesh, të edhim nga gjallë për tjetër? Po, mund të edhim dhe nga gjallë për tjetër. Merë ose merë këtë pjesë? Po, bravo, shumë, e vërtet. Hedhim dhe gjallë. Po, hedhim dhe gjallë. Okej. Mjafton. Mjafton. E kisha me dy mundje, por me që... Duhet rrasja. Edhe juve më ndihmoni shumë nga këtë. Emisionin tonë e ndjek? Unë adhuroj emisionin tuaj. Vërtet. Jo e ndjek. Që nga dita e parë që keni filluar... Ja, mund të avendosë. E shdo këtu. Unë adhuroj emisionin tuaj, sepse guzhina më përqenë, si kur se thash. Edhe drejtuesit e ju, edhe Flori dhe ju më përqeni shumë. Edhe përveç si pjesën e gatimit, kam përshtypjen që përfshirë shumë edhe në pjesët e tjera të emisionit, po ne kemi riciklimin, qëndisjen, pikturën, sportin, i prekim të gjitha. Absolutisht, po, e vërtet. Në fakt, janë të gjitha gjyrat që nga përfshirë në të përdyqme në tonë. Po, e vërtet është, po, shumë e vërtet. Si një dita, dita juaj? Ha, dita ime. Në fakt, në një ditë për para, unë ka bërë planin e punë. Ani ti je nga shembulli më i mirë një pensioniste, kaq në formë. Nuk e di, më bëhet shumë qefi nëse kjo është e vërtet. Por për para, në darkë është bërë një plan pune, se që me qëfar do merem. Po, bën agendën. Agendën, dhe pastaj dhe më thënë, vazhdoj si pas planin dhe në fund të darkës, shikoj agendën, është bërë agendën, apo jo. Por zakonisht... Po e mbana gjendere, mbana në celular e shkruan, apo në mëndirë? Jo, në copa letër. Në bashdojnë ende në copa letër. Në letër. Bile dhe unë këtu kur erë dhe unë kisha në recetën e burit, kisha ingredientat që do të gatuaja. Në letër. Sa mirë. Ka ende persona, njerës, cilët, ashtu si që janë mësuar në rinin e tyre, vazhdojnë, shkruajnë dhe imbajnë shënimet me letër, dhe kjo ndodhë pikërisht në brezin tuaj. Po, në brezin tonë, ka persona që s'din të shkruajnë. Bukur tani, dhe hedhim dhe mjellin. Hedhim dhe mjellin. Ja, me sy, o? Me sy. Me sy. I më them në njerë mikeve të mja, e bëj ala shprese. Shikoni mua, a shu ka lalda jo, i them. E po mirë, thënë, këse në fakt, jam qikë në gjyra, i kam qikë qefë, toaletin, qikë në gjyrat. Ka lezet, ka lezet, pëse mos të... Se mos t'i kesh qek? Po. Në tani, me të drejtën, ju kërkon edhe mosha. Po, në e kërkon, pa tjetër, po. Mendoj që po. Duhet të tregon që ke filluar të njohësh veten e të kujdesesh për të. Po, mendoj. Të thot që nëse ke luer flokët, bën tualetin, vishesh bukur, është për kujdesje shumë e madhe. Tregon mirëqënje, edhe kulturë. Kulturë edukatë, them unë. Me kulturë me edukatë. Të duhet rasja, të t'jedhës të pak mjell kam për shtypjen. Po, do t'jedhë pak mjell. Mjell. A shu e kuptoj dhe unë. E lëm këta? E lëm këtu këta? Po. Se asa më ndimon. Të lëm. Prash. Njaftë, tjetë tjetë një të bëjmë e tërshar. Po, tjetë në tjetë një të tërshar. Dhe do t'bëhet shumë e mirë, do t'jetë dietike. Edhe unë këshu me ndojë, unë vetë e kam sajuar, të përshumë, njërë tjetër në shpi përshumë hedhë në reqeli, përshumë, që kam në depozit? Shumë bukur. Kam reqeli, hedhë reqeli. Që par kam në depozit, më përqeju shumë. Po! Mënyra si e the.
Çfarë ka në depozit aty në frigorifer ose në depozitën e ushqimeve? Bile edhe drekën kështu e bëj, jo? Çfarë ka depozit? Nuk ka. Çfarë ka frigorifer? Çfarë ka frigorifer? Po, kjo martohet kjo ashtu. Po, ora njëza kam dështuar në njerë më pyet edhe kam dështuar sigurisht. Kur ke dështuar? Për erë të fundit? Kur nuk janë martuar qërat. Tani, me luleshtrydhet të ndimojën t'i bëj gati, sepse po duaj se brumi e kemi të përfunduar, disa luleshtrydhet do t'i përdorim për dekor e disa të tjera për në brëndësiara, do t'i hedhësh, t'i hedhëm dhe disa ara në brëndësi. Ku do t'i hedhësh? Atëre këtë në qëtë merim në këdhim. Tani, hidhi ara. Hidhi e ara. Unë të ndimojnë me luleshtrydhet. Sa luleshtrydhet të duen? Gjusëm për gjusëm kjo këtë porcionin që kemi bërë. Apo jo? E shokim dhe rrugës. E shikojmë dhe rrugës, të më thonë... Një unë po e pastroj pak nga... Kështu edhe i hedhim brënda. Po, i hedhim brënda. I hedhim brënda, ndërsa pjesën tjetër do të përdorim për zbukurimin në fund farë. Do të vendosim kekut, së bashku me pak shqeqer pluhur, shtu si. Si ato fotove në Instagram. Po, ke Instagram, ke Facebook? Po, kam, shpresa eri. Eri shpresa, shpresa eri, po kam. Shumë bukur. E përdor Facebook-un për të lexuar, kam për shtypjen edhe informacionin më fundit për të parë receta tjetër? Për punë, zakonisht. Për punë. Për informacione që mua më bëjnë mirë. Profesioni ytë është inxhiniere. Po. Po nuk e punuar ndonjëherë në këtë profesion. Inxhiniere elektrike në kohën e Xhaxhit. Po, të Xhaxhit. Po, bën tash 27 vite që nuk... E kemi si harruar se 27 vite të ndrosh një profesion tjetër, unë vinë nga shoqëria civile, ku atëre kishte shumë nevojë ndryshimi sistemi, dhe me thënë erdhën gjëra të reja, erdhën gjëra si edukim mund të themi. Erdhën gjëra kështu dhe duheshin punuar me ato. Me gjitha të edhe edukimi atëherë nuk është se vare nga preferencat e se cilit të? Absolutisht, ja. Qëpar të binte për pjesë? Mi afton të ishte në zënë si mirë, sigurisht, për deri sa je inxhinjerë, duhet këshën exakte dhe një zënë se e shkëllqyër në shkollë. Shpresa dhe motrat e veta. Ke dhe motra? Po, kam dy motra dhe një vla. Vla e dhe vla është inxhinjerë, motra është mjeke, kërse motra tjetër është ekonomiste. I hedhim këta. Alamet familje. Në fakta njëza, jam krenare, dhe më zhë njëri duhet shkrenare për familjen. Êshtë e vërtet. Dhe... Gjdo njëri. Edhe për arritje dhe saj. Po. Êshtë shumë mirë dhe je shumë e fatë kur familjen e këtë mirë. Po. Qoqërin e zgjedhin, po familje? Jo. Nuk e zgjedhin. Lindim nga jo. Ta ljuje me gjallë më mirë, me që e kemi të shkrirë dhe gati. Ja sa më ndimove. Po. Tani kemi dhe brumin, aty që i kemi hedhur luleshtrydhet, që do të bëhet shumë mirë, kemi hedhur fryrësin, mjellin, kosin, qumshin e kondensuar, tërshërën, dhe besoj që pjata është gati për të vendosur në furë, të shiojë më pas një kek alla shpresa. Alla shpresa. Më shini mua, shini dhe kekun, dhe ashtu do tjeta i. Nëse ju përqenë shpresa, ju përqenë edhe keku. Po, pa tjetër, mendoj po. Ose ka një ngjashmëri, do me thënë do të më ngjaj një qëkëmë. Pa tjetër. Do më ngjaj, do ma. Shdo gjë merë nga i zoti. Pa tjetër. Merë hien e vetë. Po, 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 po. Ajo... Mirë duke të? Mos shumë mirë, mendoj që po. Si është ajo shpreja ha, lutu dhe dashuro. Po, a i filmi. Dashuro njerëzit më shumë. Edhe libri. Edhe libri. Unë i kam lexuar të dyja, po... Libri është me i bukur. Libri është me i bukur. Se filmi. Edhe Luan Julia Roberts në film. Dhe është mirë ta kesh moto këtë gjën. Po. Fix. Sepse i zhvillon si ushqimin, si janë shpirtërore, gjitha bashkë. E kemi mbyllur si që duhet. Po, tani e ka punë në furi. Ha, lutu, dashuro. Tani lutemi që të na dali mirë, të na piqet. Dhe të dalim me sukses, të fitojmë atë shportën. Për momentin, kjo është lutja që kemi, të fitojmë atë shportën. Nuk ka rëndë si fare, ne kemi bëjmë me qef. Me shumë qef. Me shumë qef. Edhe ne të mirë presim me shumë qef. Do t'jesh pas pak me Florin për të realizuar edhe një pjatë tjetër, ndërkohë që ne do të ndjekim spotet publizitare dhe rikthehemi në shtëpin tonë. Sfida avisave. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpin tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.